Një grua transgjinore zgjidhet Miss Universe në Holandë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një grua transgjinore u kurorëzua për herë të parë Miss Universe Holanda, duke bërë histori në Holandë. 22-vjeçaria Ricky Valerie Call fitoi konkursin të shtunën, që e bën atë në mënyrë efektive Miss Holanda dhe që do ta dërgoj atë për të konkuruar në konkursin e ardhshëm Miss Universe gjatë këtij viti, ku gra nga e gjithë bota do të garojnë për kurorën. Miss Holanda e vitit të kaluar, Ona Moody dhe Miss Universe Urbonei Gabriel nga Shëbaja ishin gati për t'i dhënë kolës çmimin e madh, derisa të gjitha dukeshin të emocionuara. Tani ajo do të marrë pjesë në shfaqjen e madhe e cila do të mbahet në El Salvador në dhjetor. Ajo nuk do të jetë gruaja e parë trans që do të konkurrojë për titullin Miss Universe, pasi Angela Pons e Spanjës e bëri këtë në vitin 2018. Më shumë gra trans kanë qenë duke konkuruar në konkurset kombëtare të Miss Universe vitet e fundit. Pronarja e re e org Miss Universe, Anja Krajutatip është vetë transgjinore. Vetë Kolle u duk shumë e entuziasmuar pas fitores.